Ciao, Cuna Maurone, che vedi ciò come bo, come lui, Minecraft, me, kto, me a Dylan, emrin e ko Alberta, Dylan, o Dula, e në nërë. E shok Dula, e qëtu arsia, pëse i këm qëtë qëtu me këshyra Dylan, që fore, na vim për një shpit fort me bo, të arsia. Ja, nisëm! Shok kur të hena Dylan, kur të e bojna connect, këthejom. Që shoku këthim këtë, u lidh Adili, Aliberto ko emrin e vlod vet. Që Edhe të tash e, vesh pa a i ki kejt? Po, po, a i ki që se pas në ato? Kon, shto, merre, merre, këtu, drumi, no? Po, e pa. Pula më ty se ki që në tile, tile. Edhe kon, dritën e kam. Zemë, që ke bu, prom. Kuj e? Edhe që tona vim, prit, se ku marru me qit. Edhe që kjo, qire. Kjo të zemë me në moje. Ko morë, ko morë. Nësë kam posë. Jo, se posë në moje. Se posë në moje. Po, nuk u folje. Gjës, në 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 këti. Hadë hinë mu. A hinë? Që mirë, hadë. Qire, merë tash që ato stika? Qëto? Po, i ko morë. Qëto, merë, hadë. Prit, një, dy, prit. Një, dy, tri, me bu drita? Kater. Jo, jo, drita, jo. Ta është merë qësi, edhe vazhdoj është të pak. Ka, dy, tri, kater, pes, e unë që të amë është? Shtot, tëjt. Tëjt është? Këtë dhe një nëndë. Ja mirë është të. Jo, ja, në vaga qore. Sko lidhe, një, dy, tri, kodër, pës. A i bëtë në i këmë tjetër të. Hajt. Tejt, tejt, tejt. Ishtë po. A në tejt bërë? Tejt këshër. Një, tri, tër, pës. Kuku, a i bëne të pës për di. Shpet. Shpet në në gjerdo. Një, dy, tri, 4, 5, 6, 7, 8, tamon, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, rrë, të shpe bujt, apë, pëpë, të të detë, bërë, ndratë, ju e kështë, që të shtë, më kënej, qërë të ashti me qëto, pritë, Ndëjqe. Po shumë mirë. Të shokë të është i prit. A bunë e pushtë është e mjesë e gëmorë, prit, prit. Këse po vanë umbre shumë. Ajde, që. Që, që, gjejta, gjejta. Shuj! Ta është ti? Se është... është në përqyshët më doja. I bona, i bona. I bona. Edhe ta është asë stika. Ta është asë stika. Dohe. Gjasht. Jëmë shu këtë dojt me Adilin, këmë bo video me Adilin të ashti gotë një ovë se këmë shku me bujt. Garant, shkoj me bujt. Të Adili. Hajde të ashti... Shalla. Bënë shtë. Në mlu krejta. Kejt me kësit në voja. Kejt në mlu, kejt. Shok, thejmë kur të mlojnë a krejt. Që shoku këthim këtë, kena bo pak ma shumë, se s'po të qef me dollë vidje gotë shumë. Fero, rra, rra. Hajde. Një, dy, tri, kodra... Së plekë ato! Pes. Që ka pes për bojnë ashtë? Shuj! Shuj, bre. Bu doldu. O, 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 o. Ka
Vabbè, aspetta, voi ci sono. Do porfo ti affons chest land io me lo si cozia c'ho questo wag in bagno per scuola A kem blua? To. Tash ti me kse? Po më ka? Jo, jo, s'ka stikës. A da, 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 da. Shtë. A më dole. Në këtë një shtë shtë. Në që që. Bëjë ma shpejtë të dërë vedi shumë, shumë, shumë e gotë. Sa spija. Jo, mobilit i bojnë në vizit tjetër. Ra ra. O, pëdozë. Bënë të që nej. Kukum. Zëhull kërë që kukum të nejtë. Nalë të bëjë shtë. Lem, lem, lem të bëjë nalë që du. Lem, bre. Bënë. Jo, jo, kështë zdojt. Kemi, kemi t'i që dhek. Ra, ra, t'i e u një. Hej, shumë t'i mi. Kemi mi. Shujoj, bëdo lisë. Bra, shumë dashni. Vedim t'u bo. Shka me bo. Qeshka. Shpako. Qeshën farë të dollë. Ha? Kja. Kësa farë të dollë, ha? Ta shtë edhe që të një. Buna perfumi ti më thon? Stë vë dërën po fund drejë bën në banjë. Buna tani tonë. Po fund drejë bën në banjë. Edhe ç'të po bëj diçka pret. Jo, jam këtu. Të më vaja. Ideja jam shok. Tani unë e bën në shtëpi tjetër e bën. Po fut ka dol. Shumë bile fort. Çore, çore. Çore. E di që ti tek, ti pëllu më vozën, ra, ra, ti e u njegje. Qo, uff. Shumë ideje fort të konë që kja. Qa, për dhe shpedi. Për për që. A, për shtë. Shtë, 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 shtë. Mire, shtë. E dhe shtë këmë bodi shka. Shumë të fort. Vesh këshere. Ku janë ato? Lule. A, shumë fort ka me dollë. Po përse se më ka zohet i shakit dhe marët. Lule të mirë, atë njajt, ju e të shumë. Pret. Njajt të bëj. Për të njajt të pali dhe të. Na, kena pasen. Që? Shumë pasen. Këpur dhe. Që? Au. Edhe diçka që të përbëj, unë e vetë të bëj. Qëtë? Qëtë? O, pak bateri kia? O, vëlla. Qëtë që ti në mëshbe? A e që shpëllu e që po rritë të. A e që shokë për kërë shpëllu unë. Po të e kretë. Delë që dënë. Na, këna, asë më pa. A e që përbë e shpëllu e. A zi ka qëpën shpëllu. Me bëllë e vlogë. Që, sa fërë të dollë.
Që shok e bo në shpi në 10 minuta, mirë, është që që atje pas për në që. Që shok që ke këtë vidën shorë me bo like, share, subscribe edhe comment, vidën tjetër e vazhdo në shpi edhe. Bye bye!